Bashkia e Prenjes si të është në prag të mbylljes së dyerve të institucionit dhe jo vetëm. Mos miratimi i buxhetit të vitit 2019 ka paralizuar të gjitha shërbimet në këtë bashki dhe sipas saj problem më i madh është mirë funksionimi i kopshteve dhe çerdheve. Nga sot fëmijët e këtyre kopshteve dhe çerdheve kanë mbetur pa ushqim. Sipas kryetares së bashkisë së Prenjasit, zonja Miranda Rira, mos miratimi i buxhetit është sulm dhe bllokim politik nga ana e Partisë Socialiste. Duhet kuptuar se në momentin që ne flasim, situata është shumë alarmante. Unë jam sot para një situate të tillë ku duhet të mbyll kopshtet dhe çerdhet për shkak se ato nuk kanë ushqim. Zyrat nuk kanë letër dhe boj, punojësit nuk kanë me çfarë të punojnë. Të gjitha shërbimet ndaj qytetarëve të bashkisë janë të pezulluara, më saktë janë të ngrira. Në këto kushte kuptohet që gjithçka është politike për të bllokuar kryetaren e bashkisë, që unë të ushtroj detyrën time deri në fund të mandatit, me vot besimin që më kanë dhënë qytetarët e bashkisë së Prenjasit. Kështu që mund të them që është një bllokim plotësisht politik. Se kanë miratuar buxhetin. Unë e përgjigjesh se shërbime tarifa mujore ka dhënë nëpërmjet buxhetit bashkisë Prenjas. Është mund paguar privat. Dhe nuk paraqitoi njëri. Që këtë se edhe 20.000 lekë atje dhe ata këshilltarë që kanë ardhur sot, ata i kanë fajë, kanë ardhur. Se po mos kishin fajë ata që kanë ardhur sot. Po me që kanë fajë, serën sot. Këtë që dëgjova sot, që është hequr dhe ushqimin, fëmijëve është turp i madh. Nuk është faj kryetarës, por është faj këshillit. Se është i këshill, ignorant, zdin të sqarojnë popullin, edhe të ndaj shapin nga sheqeri, unë nuk e di, është herë e parë, ja bërë 52 vjetë, herë e parë që po gjë këtë. Ka që kisha. Bashkia e Prenjesit ka thirrur dy herë këshillin bashkiak për të miratuar buxhetin e vitit 2019 dhe në të dyja rastet këshilltarët nuk e kanë miratuar atë. Më pas ashtu si që parashikon ligji, është thirrur nga prefekti i qarkut, por edhe këtë herë këshilltarët e bashkisë së Prenjesit nuk kanë arritur të miratojnë buxhetin e vitit 2019. Nga në tjetër, kryetarja e bashkisë pretendon se është bllokuar të funksionoj, ashtu si që parashikon ligji dhe me 1/12 e buxhetit. Ne kemi parashitur disa shkresa, këshillit bashkiak, prefekturës, kryeministrit, për të marrë masat, për të ndjekur ligjin dhe për të bërë gjithë hapat e nevojshëm në mënyrë që të miratojë buxheti dhe mos kishim asnjë vonesë në kryerjen e shërbimeve ndaj qytetarëve. Ajo që ka ndodhur në fakt është bllokim pas bllokimi, hap pas hapi. Ne kemi zhvilluar deri tani 12 këshilli, njëra në datën 5 janar, njëra në datën 15 janar. Në të dyja mbledhjet e këshillit, grupi socialist i këshilltarëve të këshillit bashkiak Prenjas ka votuar kundër këshillit bashkiak. Ne kemi bërë kërkesën edhe prefektit të qarkut, edhe kryeministrit për shpërndarjen e këshillit bashkiak dhe në mënyrë që buxheti i bashkisë të funksionojë me 1/12, ashtu sikur se parashikon edhe ligji i qeverisës vendore. Kërkesa e cila nuk është pranuar në këtë moment nga kryeministri dhe as nga prefekti, duke dashur të gjejmë gjuhën midis bashkisë, zëvendës ministres së brendshme e cila merret me çështjet vendore, prefektit dhe kryeministrit. Edhe pse i është bërë thirrje kryeministrit Rama të shpërndajë këshillin bashkiak të Prenjesit, kjo nuk ka ndodhur. Nga ana e saj, PS-ja pretendon se buxheti ka qenë i jashtëligjshëm dhe për këtë është bllokuar dhe jo vetëm nga këshilltarët e majtë. Kujtojmë se Këshilli Bashkiak i Prenjasit ka vetëm 4 këshilltarë të Partisë Socialiste nga 21 gjithsej. Përgjegjës kryesor për bllokimin e buxhetit të Bashkisë Prenjas është vetë kryetari i bashkisë. Kryetari i bashkisë ka sjellë në këshill për tek çdo afat ligjor 26/12 i buxhetin e Bashkisë Prenjas, një buxhet i cili është hartuar i paplot, i pabazuar në ligjin për financat vendore. I gjetur në këto situata, këshilli bashkiak, antarët e këshillit bashkiak të PS-s në këshillin e Prenjesit janë 4 antarë, të cilët në përgjithësi të detyrës që kanë para gjithë qytetarëve të Prenjesit, kërkuan një informacion dhe detajim të plotë të buxhetit. Me nërmjetësinë e prefektit të qarkut Elbasan, janë dërguar 2 punojës të prefekturës që kanë marrë pjesë në mbledhjen e radhës ardhshme të këshillit bashkiak. Në këtë mbledhje, i kërkuar prapë kryetarës bashkisë informacioni për kostimin e pagave, për kostimin e shpenzimet operative, të cilat këtë vit ishin të shumta në krahasim me vitin e kaluar. Vetëm zërin naftë për mjetet e bashkisë të administratës shkonte në shumën 6 milion lekë. Në detajimin e të detyrimit prapametra të vitit kaluar, kishte 380 milion lekë faturat pa paguara. Këto faturat nuk shoqëroheshin në asnjë rast me faturat e furnitorëve të cilët kishin furnizuar bashkinë, por ishte vetëm zëri faturat pa likuiduara. Në investimet e trashëguara të vitit 2018, të cilat duheshin të përballoheshin nga financimet e këtij buxheti,
u gjetën 400 milion lekë të punime të kryera, të cilat në shumë objekte nuk kishin kryer fare punimet, por kryetari i bashkisë kishte vendosur vetëm objektet pas preventiv, as projekt, as jo përgjegje. I gjenu këto situata, i kërkuam kryetarës bashkisë e cila të rimledhi të administratën të bëjë një buxhet ashtu siç duhet për nevojat e qytetarëve. Por ajo nuk e bëri dhe gjithmonë ka mëshuar më shumë luftës politike, duke na etiketuar deputetët Balla dhe Belba, të cilët bllokojnë të buxhet, që ne në asnjë kohë, në asnjë rast gjithmonë kemi dashur dhe jemi në përpjekje për të gjetur zgjidhjen. Edhe prefektura Elbasanit në shqyrtimin që i ka bërë buxhetit të bashkisë së Prenjasit ka vënë re disa mangësi. Sipas prefekturës nuk është përcaktuar numri punonjësve buxhetor për çdo njësi shpenzuese të njësive të qeverisjes vendore. Po ashtu mungojnë akte rakordime të detyrimeve të prapambetura të trashëguara të vitit 2017-2018 ndaj palëve të treta, si OSHE, shërbime postare, ujësjellësi e të tjerë. Dhe përsa më sipër prefektura Elbasanit i ka sugjeruar bashkisë së Prenjasit që pasi të ketë korrigjuar mangësit në artimin e projekt buxhetit të thërras Komisionin e Ekonomisë dhe Financës dhe më pas të rishqyrtoj materialin për buxhetin e vitit 2019.